Zoti Rama, përshëndetje. Përshëndetje nga Prishtina, faleminderit. Zgjedhjet lokale në Kosovë duket në fakt si një test për të gjithë faktorin politik atje për qeverinë Kurti, e cila është në muajt e parë të mandatit të saj qeverisës, por gjithashtu edhe për opozitën e cila tashmë ka edhe lider të rinj. Si do të shikoni këto zgjedhje lokale? Çfarë do të gjenerojnë ato sipas gjykimit tuaj? 14 shkurti, dini që solli një rezultat, një ndryshim rëndësor të pushtetit qendror në Kosovë, lëvizjen vetëvendosje, e cila mori mbi 50% të votave që ndodhi për herë të parë në historinë e pluralizmit politik të Kosovës. Dhe natyrisht, ky është një interesim mjaft i madh dhe shumë i veçantë në Kosovë sa i përket proceseve zgjedhore. Për faktin, një nga faktet që përmendet ju edhe janë reformat që kanë nisur në dy subjektet opozitare, PDK dhe LDK, pas 14 shkurtit kanë kryetarë të ri, kanë kryesi të re dhe natyrisht të njëjtit synojnë që nëpërmjet këtyre vendimeve, pra nëpërmjet mesazheve që morën me 14 shkurt dhe reformave që ndërmorën në parti, ta rikthejnë dhe të provojnë ta rikthejnë këtë rezultat në nivel komunal. Madje edhe kjo ka qenë, po themi, përpjekje kryesore e tyre e vazhdueshme gjatë këtyre muajve që të risjellin para elektoratit një mesazh që po ndryshojnë dhe e kanë kuptuar drejt mesazhin e 14 shkurtit. Sot është një ditë e qetë, një ditë normale në Kosovë, ashtu siç kemi mësuar tash e sa vite, ose tash e sa procese Kosova organizon një ndër proceset më të mira zgjedhore dhe kështu ka shkuar në këtë frym edhe procesi i fushatës një mujore, por edhe në këto momente duket çdo gjë në një proces normal. Po, ndërkohë, zgjedhjet lokale në Kosovë, në gjykimin tuaj, janë test për pozitën apo për opozitën? Unë e besoj që në këtu në këtë mes hynë të dyjet, për pushtetin për të rikonfirmu që nuk ka qenë fitore e rësishme ose një frymë që e morin mbi 50% elektoratit dhe për opozitën për këtë pjesën e reformave që kanë ndërmarrë dhe mesazhit me 14 shkurt. Nëse e shohim gjithë angazhimin që këto dy kampe kanë pasur gjatë fushatës zgjedhore, ka qenë pikërisht në këtë drejtim. Lëvizja vetëvendosje, pavarësisht ka qenë angazhuar edhe në pushtet dhe nuk është që ka pasur përgatitje dur për këto zgjedhje komunale dhe kjo është parë edhe me kandidime që kanë pasur nëpër komuna, megjithatë ka tentuar që ta mbajë këtë frymën e 14 shkurt kurtit duke futur në elektorat pjesën e diskutimeve që ka bërë edhe më herët, duke thënë që ky ndryshim i vërtet do të vlejë në rast se do të çohet mesazhi edhe në komuna, pra në rast se ky subjekt politik fiton shumicën e komunave në Kosovë. Nga ana tjetër, opozita ka tentuar ose vazhdimisht ka punuar që duke sjellë edhe figura të reja nëpër komunat përkatëse, të çojë mesazhin tek qytetarët që e kanë kuptuar drejt mesazhin e tyre me 14 shkurt dhe kërkojnë pra rikthimin e tyre. Kjo pyetja ishte me vend realisht, sepse kjo do të jetë edhe tema kryesore e diskutimit pas orës 19, kur edhe do dalin rezultatet e para nga votimi sot. Po, duket se tashmë është vendosur reciprociteti në veri të Kosovës si pasojë edhe të një marrëveshje. Mendon se do të ndikojë pozitivisht diçka e tillë për sa i përket qeverisë Kurti në këto zgjedhje lokale? Unë kam qenë i ndarë se përgat këtyre dy procesve. Ka qenë një debat mjaft i madh këtu në Kosovë për vendimin e parë për targat që të dërgohet njësia speciale në vrit vendit, por edhe ky aksion i dytë që lidhej me arrestimin e disa kontrabanduesve në vrit vendit. Ka pasur prej tyre kolegë që kanë lidhur këtë çështje me aspektin elektoral, por unë kam filluar ta ndaj. Përkundër përpjekjeve ndoshta që kjo të përkthehet në votë, unë nuk e besoj që qytetarët do ta kenë, po e themi, vendimin e tyre në bazë të këtyre veprimeve që Kurti ka ndërmarrë në raport me veriun. Zoti Rama, rikthehemi edhe një herë me ju për herë të tretë, si do ta komentonit këtë deklaratë më një herë pas votimit të kryeministrit Kurti? Është heshtje zgjedhore natyrisht deri në orën 19 dhe përfaqësuesit politik në Kosovë kujdesin që të mos bëjnë ndonjë shkelje po e themi të ligjit zgjedhor dhe natyrisht kemi dëgjuar vazhdimisht në këtë shoh pjesë të thirrjes që Kurti dhe gjithë përfaqësuesit tjerë politik që votojnë e bëjnë në raport me qytetarët pra që dalin në votimin në ditën e zgjedhjeve.
Po, ndërkohë, me sa shikojmë në këto orë të para të procesit të votimit, le themi, ka pasur një mbarvajtje në Kosovë, por gjithashtu edhe në Maqedoni të Veriut. Shumë qytetari, le themi, është treguar të paktën në këto orë të para, megjithëse jemi në pritje për të parë ç'është më rëndësishmja pjesëmarrjen në këto zgjedhje. Me sa duket, Kosova është përshtatur shpejt dhe shpesh me proceset zgjedhore. Ju do të bënit një parashikim përsa i përket pjesëmarrjes në këto zgjedhje lokale? Tradicionalisht, tek dalje në zgjedhje, në zgjedhje lokale, Kosova ka pasur dalje më të madhe në votime se sa me ato nacionale, përjashtuar këtu zgjedhjet e fundit me 14 shkurt. Ka një arsye pse kjo ndodh, është kandidimi i kandidatëve për kuvendet komunale, pra në komunat përkatëse, dhe janë shumë kandidatë të cilët pak a shumë bëjnë vot, bëjnë fushat se cili për vete, dhe kjo është edhe një nga arsyet sepse ka numër më të madhë të daljes në zgjedhje në zgjedhje lokale krahasuar me ato nacionale. Së fundmi, pra, kemi thyrë rekord me 14 shkurt, kur dalje ishte më masive ndonjëherë në zgjedhjet, në historinë e zgjedhjeve në Kosovë, por pritjet janë që edhe këto zgjedhje lokale të kemi prafërsisht dalje të njëjtë shtuar këtu, edhe këtë që thash të fundit, pra kandidimin e shumë prej antarëve në për asamble komunale, në për partitë e tyre përkatëse, dhe kjo natyrisht një fushatë e tyre i nxitë të tjerë që dalin në votim. E thash edhe në fillim, Kosova ka disa procese që nga viti 2007, i fundit ishte 2010, kur kanë qenë disa paragullësi që janë regjistruar atko në raport me vjedhjen e votës, telashe dhe tjera ligjore që ka pasur, dhe që nga e oko unë besi që Kosova ka qenë shembull organizimit të proceseve zgjedhore. Janë bajtur 7-8 procese nga viti 2010 dhe ne kemi pasur një fushat normalin e diskutim demokratik mbi programin, dhe në fund rezultatet janë shfaqur brenda 24 ore. Edhe në këto pal zgjedhje, procesi ka shkuar në këtë frym. Kandidatët kanë prezentu ofertat e tyre për qytetarëve, dhe qka është me e mira, ka fillu një vetëdijsim i votuesve që të shikojnë kandidatët, programet e tyre dhe jo subjektet apo elementet e tjera që mund sjellin drejt orientimit të votës e tyre. Prandaj edhe këtë që e tham në fillim në raport me ndërhyrjet në veri, unë nuk pres që kjo të jetë pjesë ndikuese në raport me votën për Kurtin, prandaj qytetarët kësaj radhe kanë treguar një maturim mjaft madhe në raport me kandidatët, duke i shikuar ofertat për programe dhe jo aspektet tjera në raport me votën e tyre. Në fakt, temat rëndësishme janë zhvilluar e ngjarë gjithashtu gjatë këtyre muajve të mandatit Kurti, do thoja vendosja e reciprocitetit në veri, por gjithashtu edhe menaxhimi i pandemisë. Si e mendoni, si do të dalë lëvizja vetëvendosje nga këto zgjedhje lokale në Kosovë? Më e fortë? Thash, lëvizja vetëvendosje në këtë palzgjedhje ka hyrë hendikepuar pak a shumë e papërgatitur në aspektin e prezantimit të kandidatëve në për komuna. Nëse kemi pa një debat brenda këtyre 30 ditve, shumica për tyre nuk e kanë ditur deri në ditë të fundit që do t'jenë apo jo kandidat. Kretë kjo ka qenë për shak se qeverisë e Kurti e mori në atë kohë pra qeverinë qendrorë dhe është balafaquar me shumë probleme në aspektin nacional, dhe në base koha e shkurtër që të bëjë organizimet mirë ka reflektu që kandidatet për nivel lokal, pra nga kjo subjekt politik, të mos e din deri në moment fundit sa do t'jenë kandidat, dhe kjo ka pamundësuar që njëtit ndoshta të kenë më qartë se çka do të prezentojnë para qytetarëve. Kjo ka paraqit një hendikep për këtë subjekt dhe pak a shumë nuk mund t'jap ndoshta një parashikim të sakt se si do dalë vetëvendosja, por natyrisht është në përparësi në disa prej komunave kryesore, këtë e nxjerrin edhe sondazhet e shumta që janë bërë në këtë drejtim, do tjetë pra në baletash në disa prej komunave të mëdha, si që është në Prishtinë, do tjetë në Prizren, pas edhe disa komunat e tjera të voglet të cilat në sondazhet nxjerrin, dhe në bastë vlerësimeve tona, pritjet janë që të shkohet
në balotazh. Balotazhi randi i dytë gjithmonë ka qenë shumë interesant në Kosovë, sepse janë 30 ditë deri tek votimi i randit të dytë dhe është mjaftueshëm kohë që të ndryshojë komplet rrethana në raport me kandidatët dhe subjektet politike. Prandaj subjektet tash po presin që dalin sonte rezultatet dhe nga nesër të fillojnë ndryshimi i strategjisë se ku janë në randin e dytë dhe të fillojnë përpjekjet e tyre që ta fitojnë atë komunë. Po, më së qartë, Zoti Rama, të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania.